Libri i Eksodit. Kapitulli 27. Do të bësh edhe një altar prej drurit të akacjes, i gjatë 5 kubit dhe i gjerë 5 kubit. Altari do të jetë katror dhe do të ketë 3 kubit lartësie. Në katër qoshet e tij do të bësh brinj që do të formojë një tërësi me të, e do të veshësh atë me bronz. Do të bësh edhe enët e tij për të mbledhur hirin, lopatzat e tij, legenët e tij, pirunjt e tij dhe mangallët e tij. Të gjithë veglat e tij do t'i bësh prej bronzi. Do t'i bësh gjithashtu një grill prej bronzi në formë rriete dhe mbi rriet. Në katër qoshet e tij do të bësh katër unaza prej bronzi. Dhe do t'a vësh në kornizën e altarit në pjesën e poshtme, në mënyrë që rrieta të ndodhet në gjysmën e lartësisë së altarit. Do të bësh edhe disa shufra për altarin, shufra me drurin e akacjes, e do t'i veshësh me bronz. Shufrat do të kalojnë nëpër unazat. Dhe shufrat do të jenë në të dy anët e altarit, kur ky do të duhet të bartet. Do ta bësh me drasa dhe bosh nga brenda. Duhet ta bësh ashtu siç u tregua në mal. Do të bësh edhe oborrin e tabernakullit nga ana e jugut. Obori do të ketë perde prej lirit të hollë të përdredhur, me një gjatësi prej 100 kubitësh nga një anë dhe 20 shtylla me 20 bazat e tyre prej bronzi. Kremçat e shtyllës dhe shtizat e tyre do t'jen për argjëndi. Kështu edhe në gjatësi nga ana e veriu do t'ket perde me gjatësi për 100 kubitësh, me 20 shtylla dhe 20 bazat e tyre për bronzi. Kremçat e shtyllave do t'jen për argjëndi. Dhe për gjersi në oborit nga ana e perëndimit, do t'ket 50 kubit perdesh me 10 shtylla dhe 10 bazat e tyre. Nga ana lindore gjersia e oborit do t'jet gjithashtu 50 kubit. Nga një anë e portës yrjes do të ketë 15 kubit perde me 3 shtyllat dhe 3 bazat e tyre. Dhe nga anë tjetër do të ketë gjithashtu 15 kubit perde me 3 shtyllat dhe 3 bazat e tyre. Për portën e hyrjes në bor do të ketë një perde për 20 kubitësh, me fill ngjyrë vjollse të përport, flak të kuqe dhe prej lirit të holl të përdredhur, punë e një qendistari, me 4 shtyllat dhe 4 bazat e tyre. Tërë shtyllat rreth oborit do të bashkohen me shtiza argjendi. Gremçat e tyre do të jenë prej argjendi dhe bazat e tyre prej bronzi. Gjatësia e oborit do të jetë 100 kubit, gjerësia 50 kubit dhe lartësia 5 kubit, me perde prej lirit të hollë të përdredhur dhe me bazat prej bronzi. Të gjitha veglat e caktuara për shërbimin e tabernakullit, tërkunjat e tij dhe tërkunjat e oborit do të jenë prej bronzi. Do të urdhërosh bijtë e Izraelit që të sillin vaj ulliri safi prej ullin shtërshtypur, për dritën e shandanit, për t'i mbajtur vazhdimisht të ndezura llambat. Në çadrën e mbledhjes, jashtë velit që ndodhet përpara dëshmisë, Aroni dhe bijtë e tij do t'i mbajnë llambat të ndezura, në mënyrë që të digjen nga mbrëmja deri në mëngjes para Zotit. Kjo do të jetë një rregull e përhershme midis bijve të Izraelit për të gjithë brezat e ardhshëm. Kapitulli 28. Pastaj afro pran vetes sa të Aronin të të vëlla dhe bijtë e tij së bashku me të nga gjiri bijve të Izraelit që të më shërbejnë mua si prift. E kam fjalën për Aronin, Nedabin, Elazarin dhe Ithamarin, bijtë Aronit. Do t'i bësh Aronit vëllait tënd rroba të shtrenjta për t'i dhënë derë dhe hijeshi. Do të flasësh me të gjithë personat e aftë që i kanë mbushur me frymën e diturisë dhe ata t'i bëjnë rrobat e Aronit për ta shenjtëruar, me qëllim që të më shërbejnë mua si prift. Dhe këto rrobat që do të bëjnë, një pektoral, një efod, një mantel, një tunikë e thurur me shtiza, një çallm dhe një brez. Do të bëjnë pra rrobat të shtrenjta për Aronin vëllain tënd dhe për bijtë e tij, me qëllim që të më shërbejnë mua si prift. Ata do të përdorin ar dhe fill ngjyrë vjollse të përport, flak të kuqe dhe li të holl. Do të bësh efodin me ar dhe fill ngjyrë vjollse të përport, të kuqe flaksi dhe me fill liri të holl dhe të përdredhur të punuar artistikisht.
Në të dy skajet e ti do të kenë të lidhura dy supore me qëllim që të mbahet si një e tërë. Brezi i punuar artistikisht që ndodhet mbi efodin do të ketë po atë punë të efodit, prej ari dhe me fije ngjyrë vjollcë të përpurt me flakë të kuqe dhe prej liri të hollit të përdredhur. Pastaj do të marrësh dy gur oniksi dhe do të gëdhëndësh mbi ta emrat e bijve të Izraelit. 6 nga emrat e tyre mbi një gur dhe 6 emrat e tjerë mbi gurin tjetër sipas radhës së tyre të lindjes. Do të gëdhëndësh mbi këta gur emrat e bijve të Izraelit, ashtu siç bën prirësi i gurit në gëdhëndjen e një vule, do t'i futësh në rraf ari. Do t'i vësh të dy gurët mbi supet e efodit, sigur kujtimore për bijtë e Izraelit. Dhe Aroni do t'i çojë emrat e tyre si një kujtim para Zotit mbi dy shtyllat e tij. Do të bësh gjithashtu rraf ari. Dhe dy zinxhir prej ari safi, të thurur si një litar dhe do të vësh në rrafët zinxhirët e thurur në këtë mënyrë. Do të bësh gjithashtu pektoralin e gjykimit, të punuar në mënyrë artistike. Do ta bësh punën si për efodin, prej ari me ngjyrë vjollcë, të përpurt dhe flakë të kuqe, si dhe me li të hollë të përdredhur. Do të jetë katror dhe i palosur më dysh, do të jetë një pëllëmb i gjatë dhe një pëllëmb i gjerë. Do të ngallmosh 4 radhë gurësh. Në radhën e parë, një sardonio, një topaz dhe një smerald. Në radhën e dytë, një bruz, një safir dhe një diamant. Në radhën e tretë, një hiacint, një agat dhe një ametist. Në radhën e katërt, një groslist, një oniks dhe një diasper. Këta gur do të ngallmohen në radhët e tyre të arta. Dhe gurët do të korespondojnë emrat të bijve të Izraelit. 12 sipas emrave të tyre, të gdhendur si vula, secila me emrin e fisëve të Izraelit. Do të bësh gjithashtu mbi pektoral zinxhir të vegjël prej ari safi të thurur si kordone. Pastaj do të bësh mbi pektoral dy unaza prej ari dhe do t'i bësh të dy unazat në dy skajet e pektoralit. Pastaj do t'i fiksosh dy kordonat prej ari në dy unazat në skajet e pektoralit. Dhe dy majet e tjera të dy kordonëve do t'i lidhësh me të dy rrathët dhe do t'i vendosësh mbi supet e efodit nga përpara. Do të bësh edhe dy unaza ari dhe do t'i vendosësh me dy skajet e pektoralit, mbi palën e tij që ndodhet në pjesën e brendshme të efodit. Do të bësh dy unaza të tjera ari dhe do t'i vendosësh mbi të dy supet e efodit poshtë, në pjesën e përparme pranë pikës së bashkimit, në brezin e punuar artistikisht të efodit. Dhe pektorali do të fiksohet me anë të dy unazave të tij, unazat e efodit, me një kordon ngjyrë vjollcë, në mënyrë që pektorali të ndodhet mbi brezin e punuar artistikisht të efodit dhe të mos shkëputet dot prej këtij të fundit. Kështu Aroni do t'i çojë emrat e bijve të Izraelit të skalitur në pektoralin e gjykimit mbi zemrën e tij kur do të hyjë në shindërore në kujtim të përjetshëm përpara Zotit. Do të vësh mbi pektoralin e gjykim Urim in dhe Tumim in dhe do të jenë mbi zemrën e Aronit ku të paraqitet para Zotit. Kështu Aroni do të çojë gjykimin e bijve të Izraelit mbi zemrën e tij para Zotit. Vazhdimisht, do të bësh edhe mantelin e efodit krejt në ngjyrë vjollse. Në mes të ti do të ketë një hapje për të kaluar kokën. Rreth e qarë kësaj hapje do të ketë një buzë prej stofit punuar si hapja një parzamoreje me qëllim që të mos shqyet. Rreth e qarë kësaj buzë të mantelit do të bësh disa shek ngjyrë vjollse të përpurt dhe flak të kuqe dhe rreth tyre zile ari. Një zile ari dhe një shek. Një zilari dhe një shek rreth i qark mbi buzën e mantelit. Aroni do ta përdorë për të kryer shërbimin dhe tingulli i saj do të dëgjohet kur të hyjë në vendin e shenjtë përpara Zotit dhe kur të dalë andej me qëllim që ai të mos vdesë. Do të bësh edhe një pllak prej ari safi dhe mbi të do të gëdhëndesh ashtu siç bëhet mbi një vul fjalët shenjtëri Zotit. Do të lidhësh asaj një rryp ngjyrë vjollcë për ta bashkuar me çallmën. Ajo duhet të ndodhet në pjesën e përparme të çallmës. Kështu do të qëndrojë mbi ballin e Aronit dhe Aroni do të mbajë fajin të shoqëruar me gjërat e shenjta të paraqitura nga bijtë e Izraelit në çdo lloj ofertash të shenjta. Ajo do të rrijë vazhdimisht mbi ballin e tij, në mënyrë që ato të jenë të mirëpritura nga Zoti. Do të endesh gjithashtu tunikën prej liri të hollë, të punuar me shtiza, do të bësh një çallm prej liri të hollë dhe një brez, një punë qëndestari. Për bijtë e Aronit do të bësh disa tunika, breza dhe mbulesë skoke, me qëllim që do japësh atyre nder dhe jeshi. Me ato do të veshësh më vonë vëllan të Aronit dhe bijtë e tij bashkë me të. Ti do t'i vajosësh, do t'i shugurosh
dhe do t'i shenjtërosh që të më shërbejnë si priftërim. Do të bësh gjithashtu disa pantallona prej liri për të mbuluar lakurisinë e tyre. Ata do të shkojnë nga ijet deri te kofshët. Aroni dhe bijtë e tij do t'i veshësh kur të hyjnë në çadrin e mbledhjeve, ose kur t'i afrojnë altarit për të bërë shërbimin në vendin e shenjtë, me qëllim që të mos bëhen fajtor dhe të mos vdesin. Ky është një statut i përjetshëm për të dhe për trashëgimtarët e tij. Dëgjuat, lexim nga libri i Eksodit.